Ish banorja e njohur Gjeneta Fetao ka udhëtuar së fundmi në Greqi, ku po shijon disa ditë pushimesh larg rutinës së përditshme. Ajo ka ndarë në rrjetet sociale disa foto nga udhëtimi ku duket e qeshur dhe e relaksuar, duke treguar pamjen e bukur natyrore të destinacionit dhe stilin e saj personal. Fansat kanë komentuar pozitivisht pamjen duke vlerësuar elegancën dhe freskinë e Gjenetës gjatë pushimeve. Kjo dalje e saj personale në rrjetet sociale është një mënyrë për të ndarë momente relaksuese dhe për të bashkëvepruar me ndjekësit. Gjeneta Fetao duket se ka shfrytzuar kohën për të pushuar dhe për të rikthyer me energji pozitive në angazhimet e saj të përditshme. Fotot e publikuara tregojnë jo vetëm vendin e bukur, por edhe pamjen e saj të kuruar dhe tërheqëse, duke bërë udhëtimin një moment të veçantë për fansat e saj. Nga ana tjetër, na duhet t'ju kujtojmë se Gjeneta Fetao u bë mjaft e njohur për lidhjen që krijoi me gjestin brenda shtëpisë së famshme në Kosovë, lidhje e cila u përfol shumë por zgjati shumë pak. Ndërsa që pas eksperiencës në shtëpinë të famshme në Kosovë, ajo është parë shumë aktive në rrjetet sociale, por edhe me projekte televizive, ku spikat për deklaratat e saj të drejta dhe sinqeritetin në maksimum. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit.